zhvesë çfarë do. Ndalojmë te kartolinat. Domthon, cila është kartolina më e vjetër që ekziston? Ore, ka shkruajtur në shqiptar kartolina apo? Për shkruaj kartolina ka. Mirë, qen... them ku filloi gjithë bota apo shumë më vonë? Kartolinat kanë qenë një mjet komunikimi i cili ishte shumë i përhapur. Domethënë, rrimet që bëheshin të paktën deri në vitet 50-60, po pastaj vijoi si traditë edhe deri në vitet 90. Urimet zakonisht bëheshin përmes një kartoline. Deri në vitet 50-60 ishte forma më e përhapur. Pastaj deri në vitet 90 vazhdoi si një farë inercie. Dhe kush i futi kartolinën këtu në Shqipëri? Kartolinat vinin kryesisht nga Perëndimi. Perëndimi ishte ai i cili kishte Austria, Italia. Austria dhe Italia që ne kishim dhe kontakte më të shpeshta kishin traditën e kartolinave në ndryshim nga lindja. Pra, do korçarët nga Amerika bëhiç. Po, ne Korça dhe Shkodra si dy epiqendrat e kulturës tonë kombëtare janë dhe dy epiqendrat e kartolinave në Shqipëri. Në arkivin qendror të shtetit gjenden një sër kartolinash, kryesisht në fondet personale. Si duhet kuptuar që kartolina nuk është ajo tipike e materialit arkivor, pra dokumenti arkivor që ne mbledhim, po në fondet personale të personaliteteve të ndryshme ne kemi një sër kartolinash urime të cilat janë... Qa është kjo, kjo që ka dalë tani? Kjo është një pamje nga Shkodra. Tregu i Shkodrës? Po, tregu i Shkodrës. Po, qa viti bëtë fjallë? Si kartolin, le themi që është nisur nga Kel Marubi, është e viteve 20. Ashtë Marubi, që... Por që si pamje duhet jetë në filesat e ati shekut, radiku tek për para pavarësisi. Po, kjo që është të mrapa, është shkrimi Kel Marubit? Po, shkrimi Kel Marubit. Kel Kodheli, që është kjo? Marubi, po. Kjo është shkrimi, ha? Po, që thot... Shkrimi të mamë? Jo, është drejtuar Kel Marubit. E pra. Është nga Fejzia Ali Zoti, që i thot me gjithë zemër të falemderit për urimin që ta është dyherë dërgonë. Zoti dhashë sa më parë shkojshin në vend të gjitha ato dëshira që në zemër tonë blojnë. Kjo është 26 i pari 1919, ha? 19, po, 26 janar. E, po, pikeze, 26 janar e ka shkrujt. Janë, është këmbimi urimeve për festat e fund vitit. Po, pra, po, Fejzia Ali Zoti, ja do li zemër. Ishte Kel Marubi që kishte dërguar një kartolin dhe pastaj kthehet përgjigja nga... Shumë interesante, shumë interesante ka... Po, kartolina ka qënë mjeti komunikimit pamori vetëm të cilën kishin mundësia. Duhet të afusim pak në kontekst, nëse ne sot kemi problemi kryesor që është moria informacionit, që kemi imazhe të cilat na vinë çdo sekond në rrjetet sociale, në Instagram, ku do ndodhura, fakti që sot ne kemi të i kaluar edhe pjesën e imazhit dhe shkojmë të videoja, shkojmë të këtë materiali më i fukët audiovizivë. Në atë kohë nuk kisha mundësi, dohen në atë kohë imazhe dhe pamjet të vinin vetëm përmes këtyre formave, vetëm përmes kartolinave. Akoma dhe gazeta dhe periodikët e kohës ishin pa fotografi, pa imazhe. Kështu që imazhi një kartoline, i cili ishte i pa personalizuar, i cili ishte... O, i kam bërë dikujt një dhurat. Masiv. E kam marrë në eBay, të vitit 63, kam gjetë një gazetë 63, ta saj date kura i Robi kështë lindë, dhe kam bërë dhurat, që që ka ndodhur, Washington Post më duke se ishta, nuk se majmë në të duke një, që që ka ndodhur, ditën që t'i ke lindur. T'i ke lindur dhe e buri si veqin për një zepa, e shumë interesant dhe kjo. Po këtë ditër që është si foto, e fusim pak të foto, a, që është kjo? Kjo është një kartolin tjetër, po është... Kartolin këshu? Po. Me këto pamje, po që të më thënë kjo? Në kartolinat e kohës, përveç imazheve të cilat ishin, le themi, nga qytete, fotografive të cilat ishin kryesisht nga qytete dhe nga ndërtesa emblematike, kishte edhe piktura, kishte edhe imazhe të cilat, sidomos në botën anglosaksone, imazhe të cilat tentonin që të shprehin në momentet caktuara të jetës e njeriu. Dhe kjo është po ashtu një kartolin që i dërgohet Kel Marubi, koleksionin e Kel Marubi. Që ka gjermanisht, duket? Në koleksion e Kel Marubit kemi një mori kartolinash. Nga Rujtej? Po, i cili i dërgohet nga Jak Sereqi. Për ta uruar për vitin... Për ta uruar në vitin 1917. 17, që ka me vjetër kjo? Po, dhe janë komunikimet e tyre. Po, në botën anglosaksone në shohim shpesh pikturat të këtilojit të cilat përfshihen në kartolina në momente... të jetës, le themi të... Ja, dhe kjo kartolina, kësha është kjo? Kjo është pjesa e pasme kësaj kartolina. Po, është kësaj! Teksti kësaj kartolina.
23 i 10 i saj vjetëtor, apo jo? Po, 23 vjetëtor. 1970. A, dhe rruga, rruga madhe Shkodër. Shumë interesante duken. E vërtet, e vërtet. Kartolinat, kartolinat kanë zgjatur edhe pak pas viteve 90, do më thënë ishin një formë për para mundësisë së personalizimit. Ishin një formë komunikimi, ishin një formë e veçantë. Dhe ne kemi mjaft individ në histori, siç është Kelma Rubi, cilët kanë qenë edhe koleksionistë të kartolinave. Pra ky ruan këto gjestionin. I ruanin dhe gjenin kartolina të veçanta dhe për të shpërndar tek miqtë e tyre, domethënë. Shumë një kartolinë pak të çuditshme, duket si është kjo me këto ushtarak, oficer, çfarë janë to? Tan fëmijë të veshur si oficer duke qarë. Po pse? Dhe bëhet fjalë për vitin 1917 sërish, është kulmi i luftës së parë botërore. Po. Dhe është kjo forma e protestës anti-luftë që rrëfen të këqijat e luftës, pra fëmijë të cilët janë të veshur në format oficeri. Dhe këtu madje edhe tekstin e kartolinës pas. Çfarë thotë më ka shumë? Thotë po çojnë një kartolinë me këto katër vetë që janë tukja. Tukja. Edhe pastaj duke pyetur po si jeti Kel, dërguar sërish. Që nuk është thjesht kartolinë, por është një si biçim letre. Paska shkruajt shumë. Po, patjetër. Po ishte një formë komunikimi që nuk ishte shumë mundësi, domethënë jemi në periudhën që as telefoni nuk ishte në funksion në Shqipëri, ishte telefoni. Maksimumi që mund të dërgoje ishte një telegram, i cili ishte shumë i shtrenjtë. Ishte pra mundësia që ti të komunikoje ishte e pamundur me përjashtim të letrave ose kartolinave. Letrat ishin të gjata. Ndërkohë që kartolina ishte edhe posta ka qenë me kala, se makina s'ka merë mendje. Patjetër. Ose me vapora. Donte kohë të gjatë që të mbërrinte një kartolinë apo një letër drejt dërgues. Dhe këtu kjo ngadalësie e jetës së asaj kohe, në ndryshim nga sot që ne marrim informacion. Prandaj kishte më shumë vlerë. Kishte jepte më shumë vlerë. Jepte më shumë vlerë këtij komunikimi, sepse ishte një komunikim që nuk ishte të bënde me përditshmërinë, ishte një komunikim i cili kishte të bënde me shprehjen e një miqësie. E qartë, e qartë. Ardit, po kur ne kemi filluar të prodhojmë kartolina? E dimë këtë? Në Shqipëri kartolinat e para që prodhohen janë në vitet 30. Ne kemi Konezogut. Po në Konezogut ne kemi një set kartolinash, por cilën nuk e kam përzgjedhur prej tyre në fakt, që krijohen në vitin 1937 në kuadër të festimeve të 25 vjetorit të pavarësisë, po që edhe nga pikpamja vizuale le të themi janë zakonisht vetëm një flamur edhe me një urim për 25 vjetorit e pavarësisë. Pastaj edhe në periudhën e komunizmit kemi kartolina, kemi deli në vitin 1995. 95-ën? 95-ën, madje kam përzgjedhur një dokument që ministri i kohës Dimitër Anagnosti, një figurë e njohur. Oh, sa e bukur. E artit, ministër kulturës së kohës, kërkon që të printohen për vitin 1995 për festat për vitin e ri 1995 në qershor, po, urdhër, hej, i qershor 1994 që të printohen një set kartolinash me rastin e festave të vitit të ri 1995. Pra që në qershor të bëheshin gati kartolinat. Kjo është hera e fundit që përmendën kartolinat? Kjo është hera e fundit që kërkohen që të prodhohen kartolina në mënyrë të organizuar. Tani kuptohet, kur vjen fjala pas vitit 2000, edhe sot në ti mundet të prodhosh një kartolinë personalizuar dhe ndoshta kjo ja ka hequr vlerën kartolinës. Po tani i bëjnë, se tani për vitit të ri bindë të institucionet në tufë. Po prapo, janë më të personalizuar asë sa dikur, pra edhe janë më lehtësisht të bëshme asë sa dikur dhe kjo i ka devalorizuar dhe themi edhe vlerën kur ka pasur kartolina. Muzikë.